Nuk e kuptoj. Çfarë mendon, për çfarë mendon Malizi? Për çfarë? Mendohet se si të zgjidhi problemin e kraut punës duke qëndruar i mbyllur ndaj kësaj nisme, që është i problem serios për të gjitha vendet, po që në Malizi është bërë problem shumë i madh. Mendohet se si çfarë? Po Bosnia për çfarë mendohet? Për çfarë mendohet? Sepse e di për çfarë mendohet Kosova dhe në këtë pikë jam absolutisht me një qëndrim të kundërt. Sepse për mua të gjitha këto vende duhet jenë pjesë e këtij procesi dhe duhet bëjnë maksimumin në këtë proces për veten e tyre, për njerëzit e tyre, për shoqëritë e tyre dhe për të gjithë bashku. Dhe çdo ditë që ne fitojmë në këtë proces është një ditë e fituar për të ardhmen. Çdo ditë që ne humbim në këtë proces është një ditë që na e merr shkuara. Dhe e shkuara nuk mund të diktoj se sa rritemi ekonomikisht, për kundrazi, e ardhmja duhet ta diktoj. E shkuara nuk mund të diktoj se sa zhvillohemi në të gjitha aspektet. Se dëgjoj patriotët e Shqipërisë që thonë hekurudha, hekurudha. Cila hekurudh? Cila hekurudh? Cilat janë këto organizma financiare ndërkombëtare dhe cilat janë këta investitorë që do t'i hedhin fondet e mëdha që duhen për hekurudhën nëse treni shkon në një destinacion brenda për brenda kufive tanë? Apo qoftë nëse treni shkon vetëm nga Tirana në Prishtinë? Si? Kush do vi? Po kush do vi të investoj për hekurudhat e Maqedonisë Veriut nëse treni shkon vetëm nga Tetova në Shkup? Ku janë, ku gjenden këta budalej që janë gati t'i hedhin parat për të financuar një sektor i cili dihet botërisht jeton me subvencione shtetërore për të balancuar investimet? A, nëse ne së bashku kemi fuqinë dhe vullnetin të ndërtojmë një projekt për bashkët dhe me atë projekt për bashkët të shkojmë të trokasim në dyert e gjithë organizmave financiare ndërkombëtare dhe të Bashkimit Evropian dhe themi urdhëroni këtu rrjetin e kurudhor të gjithë Ballkanit. Çdo vend ka pjesën e vet, por ama gjithë volumi i lëvizjes justifikon investimin. Si hekurudha, hekurudha? Hekurudha për çfarë? Për çuar statuset e Facebookut nga një kufin tjetrin duke luftuar njëri tjetrin? Nuk ka nevojë për hekurudh Facebook. Ky është një shembull, ka plot të tjerë. Shqipëria jeton me turizëm. Sot volumi i turizmit nga rajoni rritet në mënyrë domethënëse. Mund të rritet ende më shumë. Nga ana tjetër, vendet e tjera kanë turizmin e dimrit. Patjetër që mund të rritet edhe më shumë volumi në anën tjetër dhe nga kjo rritet ekonomia, rritet punësimi, rritet sipërmarrja dhe në fund fare fuqizohet ardhmja. Ne jemi këtu për të ardhmen dhe çështjet e shkuarës zgjidhen shumë më lehtë nëse syt janë nga ardhmja. Me syt nga e shkuara nuk ka çështje të shkuarës që zgjidhet debër të ardhmës. Faleminderit.